Ministra e Mbrojtjes Olta Gjashka ishte për një vizitë zyrtare në Gjermani ku u prit nga homologe e saj Ursula von der Leyen, me të cilën bisedoi rreth intensifikimit të marrëdhënieve mes dy vendeve dhe perspektivën evropiane të Shqipërisë. Gjashka falenderoi homologën gjermane për mbështetjen që Gjermania dhe ajo personalisht i kanë dhënë Shqipërisë, ndërsa vlerësoi rolin e veçantë që vendi i saj luan si garant e sigurisë dhe stabilitetit në rajon. Por padyshim pjesë e diskutimeve ishin dhe zhvillimet e brendshme politike. Sigurisht diskutuam edhe për situatën politike në Shqipëri, e cila vjen në një moment jo shumë të përshtatshëm, në prag të vendimit të Këshillit të Ministrave të Bashkimit Evropian, por në fund fundit edhe kjo vjen si pasojë e përpjekjeve tona për të modernizuar vendin, për të ndërmarrë reforma të vështira, siç është ajo e sistemit të drejtësisë, e cila patjetër ka bërbashk shumë aktor anti-reformist, për të qënë të cilët kanë arsye për të qënë të friksuar nga një sistem i pavarur drejtësie. Ministja Gjashka shprehu bindjen e plotë se Shqipëria, falë edhe mbështetjes së vazhdueshme të aliatëve të saj, sikur është Gjermania, do të ecë përpara drejt procesit të integrimit.